për shembull, një kompani. Partia Demokratike do të anulloj ligjin për arsimin e lartë. Këtë e bëri të ditur edhe ish deputetja Jorida Tabaku gjatë një takimi me student të Fakultetit Ekonomik. Ligji i arsimit lartë do të anullohet, do të jetë një nga vendimet e 100 ditëve të para, do të ketë një periudhë tranzitore 6 muaj që do të hartohet legjislacioni plot në bashkëpunim dhe me universitetet. Pasi unjo me shqetësimet e studentëve, Tabaku dha edhe disa zgjidhje se si ata mund të përgatiten edhe më mirë për tregun e punës. Fondi garancisë për bizneset e të rinjve do të jetë aktiv edhe do funksionoj për gjithë të rinjë që kanë ide novatore dhe të veçanta. Theksova teknologjinë informacionit, se këtë teknologjia informacionit sot po mbështetet në gjithë botën. Studentët folën gjithashtu për vështërsit që ka krijuar vendimi i qeverisë për mbylljen e universiteteve, për shkak të pandemisë, çka për ta rëndon drejt për drejt në marrjen e dijes. Nga sa kam vërë me gjithë shokët e mi të klasës dhe grupet të tjera që kam dëgjuar, që dua një mundësi që mësimi të bëhet i kombinuar dhe është më patjetër. Unë sa po mësim në kombinuar edhe në auditor edhe online. Për ish deputeten, zgjidhja do të ishte pikërisht kombinimi i mësimit online edhe në auditor. Bëra një search për të parë çfarë po bëjnë vendet e tjera dhe si po e bënin vendet e tjera, sepse ishte sfidë për mua që ta bëja mësimin online. Dhe pjesa më e madhe kishin të kombinuar. E kishin të kombinuar sepse kishin mundësinë e hapësirave dhe ishin lëndë që ishin të pamundura për të bërë të gjitha online.